Departamenti për krime të rënda ka vendosur lidhur me kërkesën e prokuroritës të mejlore në Ferizaj për caktimin e masës së paraburgimit kundër të padehurve si vian. Në pigë i dyshuar për shkak të veprës penale marrë e rrëshvetit në ndim nga neni 428, paragrafi 2 lidhur me neni 33 të KPRK-s. Së pik i dyshuar për shkak të veprës penale marrë e rrëshvetit në ndim nga neni 428, 2 lidhur me neni 33 të kprk Gjykës. Gjykata në këtë rast gjenë se egziston dyshimi bazuar se të pandehurit kanë kryer veprat penale të lartë përmendura dhe këtë dyshim i bazuar më bështet nga faktet dhe provat të cilat janë të bashkan gjitura dhe në këtë fazë. Gjyshtari procedurës para prak i Departamentit për krimet të rënda kërkesën e prokurorit të shtetit për saktimin e masës e para kundër dy të dyshuarve e ka aprovuar si të bazuar dhe të njëjve ju është saktuar masa e para në kosë për një më muaj, për se cilin veq e veq, konform dispozitave ligjore të kodit të procedurës penale të Republikës së Kosovës. Për shkak të dyshime të bazuar se të pandehurit kanë kryer veprat penale të përshkruara si më lartë, me këtë rast palët njëftohen sa ankesa kunder këti akvendimin nuk e shtyn ekzekutimin e ti.